Ndërkohë, dua zonja Harxhi vetëm diçka, është një reagim i fundit nga Borrell i bërë në Twitter pak minuta më parë, i cili thot për tensionet në veri të Kosovës. Regjia mund ta nxjerrë prapa të foton që sapo nxori. Kemi tre kërkesa të qarta. Zgjedhjet e reja lokale tani, thot Borrell. Sigurimi i pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës, pra në zgjedhje. Me çfarë kushtesh bore u thuaj? Ja, një moment. Ja, me... Dhe fillimi dhe fundi, fillimi i punës për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe me dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Dështimi për ta bërë këtë do të ketë pasoja të rënda për marrëdhëniet tona. Zoti Bushati, ku do e çoj Albin Kurtin kjo përplasje me ndërkombëtarët, me ultimatum ka dhënë Borrell? Do ketë pasoja të rënda, thot.